Gjen kujdestare në shtrat me të moshuarin, nipi e heq nga puna, por nuk mbaron me kaq. U dënua me 6 muaj burg një kujdestare polake me inicialet GM e akuzuar se ka përndjekur një të moshuar për të cilin u kujdes nga shtatori vitit 2015 deri në 2016. Ajo 56 vjeçe dhe ai 88 vjeç duket se u bë e fiksuar kur nipi i të moshuarit zbuloi se flinin natën në një shtrat bashk. Duke pasur frikë për atë që mund t'i ndodhte xhaxhait të tij, e hoqi nga puna kujdestaren, por që nga ai moment nisi një furi mesazhesh dashurie ndaj të moshuarit dhe plot kërcënime ndaj nipit të tij. Ajo e akuzonte nipin e 88 vjeçarit se ishte bërë shkak për përfundimin e historisë së tyre të dashurisë. U shkruante ditë dhe natë pa pushim. Kjo gjë shkaktoi edhe krizë depresive tek i moshuari i cili nuk pranonte ndarjen prej saj. Por nga hetimet e kryera rezultoi se gruaja donte të çvase të moshuarin, kështu që të njëjtën që lan pas, gjyqtarja italiane gjykatës së Lecce, Maria Paula Sanges, e gjeti fajtore gruan duke dënuar me 6 muaj burg. Vendimi ndaj gruas polake u pezullua me kushti të paguajë një dëm shpërblim prej 15.000 euro.